Unë kam edhur idenë në librin tim, mosha e tretë, krijimin e universiteteve të moshës tretë. Çfarë janë këto universitetet e moshës tretë? Nuk janë akademike këto, nuk janë qendra popullore. Nuk e dakord apo të duket e pa... Ja ta sqaroj unë, Edhe ta sqaroj edhe unë shumë mirë këtë pjesë. Ja ta mbaroj. Se janë për një grup të flitet për komunitet. Këto qendra janë qendra të krijuara në rajonet ku ishte bashkia, për shembull, bashkia 2. Njerëz që janë në shtëpitë e tyre, janë mirë, janë zotrinj, kanë energji, kanë fuqi, lëvizin, mund të shkojnë te kjo qendra për të socializuar. Aty shkon psikologu bën një temë, shkon mjeku ju flet për sëmundjet, shkon sociologu ju flet për problemet e shoqërisë, lexojnë gazetën, këmbejnë në një lojë dominoa çfarë bëjnë atje. Kjo nuk ka asnjë ndryshim diferent nga këto qendra komunitare që... Jo, po universiteti moshës tretë nuk është të luash, atje shkojnë personalitete që bëjnë tema të ndryshme, po këto të nivelet e larta, po unë kam bërë projektin e qendrës ditore. Mua kjo më duket një farsë. Sepse ai nuk ka nevojë vetëm për betonin, për murin dhe për atë, po ka nevojë atë shtëpinë ta pastroj, po ka nevojë që t'i bëhet pazari, po t'i gatuaj dikush, po ta laj dikush dhe ta bëj. Se u lodhëm me teorinë. Ne duam gjëra praktike. Ne duam t'i ndihmojmë. Pse në të gjithë botën punonjësit social janë shumë herë më të rëndësishëm se sa policët,